Më në fund, në këtë ditë të nxehtë agushtit, Dua Lipa ka kënduar live për publikun shqiptar në një skenë të dekoruar orë të tëra paranisës së koncertit në sheshin Nën Tereza. Këngëtarja nga Kosova, por tashmë me fan botërore, ka performuar disa prej hiteve më të njohura, duke elektrizuar kështu atmosferën në kryeqytet. Duar trokitit nuk kanë munguar nga dhuruesit e saj, por edhe nga turistë të rastësishëm që janë dalur për ta ndjekur nga afër. Më herët Dua Lipa është ndalur në bashkinë e Tiranës, ku kryebashkiaku Erjon Veliaj i ka dhuruar asaj çelësin e kryeqytetit si simbol të rikthimit. Tash Prishtina dhe Tirana janë një, kështu që nuk je vetë gocë e Prishtinës dhe Kosovës, je edhe Shqipërisë dhe Tiranës. Dhe jam shumë i lumtur për ty dhe në emër gjithë qytetarëve të Tiranës dua që ta rrush çelësin, edhe të kthehesh teksa shkëlqen, edhe ndriçon, edhe bëhesh më e famshme, e frymëzon shumë njerëz. Shpresoj që gjithmonë do kesh kohë që të kthehesh në qytet, edhe besoj që për shumë djem dhe vajza je një histori frymëzimi. Faleminderit, faleminderit shumë. Është privilegj shumë i madh për mua. Edhe më ardh pas një kohe shumë gjatë, edhe më prit që shtot, veç po kom qef me thonë që ndina shumë një farë responsibiliteti ndaj Kosovës edhe Shqipnis, jam shumë krenuare që jam shqiptare, edhe ju fajmë të rëj shumë për këtë oportunitet me nda me juve. Koncertit në Tiranë i parapriu një tjetër në Prishtinë, i cili u ndoq nga mira adhurues të këngëve, muzikës dhe stilit të Dua Lipës.